Kryetari i Bashkisë Bulqizme Laim Damzi shpreh për mikrofonin ton se investimet në këtë bashki kanë filluar tashmë prej kohësh. Një investim i cili është drejt përfundimit është ajo e UNAZ-s së qytetit të ri të Bulqizës, si dhe investimet të tjera do të kryhen në pjesë të tjera të Bulqizës. Damzi përmend këtu edhe investimet disa miliona lekësh para nën prefekturës në qytetin e Bulqizës, ku mendohet të hiqet tregu i Romëve dhe të realizohet një lulishte për të dy lagjet e Bulqizës, atë të riun dhe të vjetrin, në mënyrë që banorët e Bulqizës të kalojnë orë relaksi në këtë lulishte. Në këtë lulishte jemi duke bërë investimet nga buxheti i bashkisë, që është rruga pjesë e UNAZ-s qytetit të ri, e cila është gati pothuajse në përfundim sipër. Ndërkohë, në vazhdimësi të saj, ne kemi bërë edhe lirimin e hapësirave publike, ku janë larguar kapanone, barake, gjëra të ndryshme, të cilat kanë do kthyer ajo pjesë e sheshëve përreth pallateve do kthehet në përdorim qytetarëve, që është hapësirë për gjithë. Këtu gjej momentin që të kërkoj ndjes edhe qytetarëve për rrëmujën në cilë është kryu dhjetë kur bëhet një investim kryot edhe një rrëmujë ose një... Por që gradualisht e përvazhdojmë të asistemojmë me përfundimin e rrugës dhe sistemojmë dhe pjesë të lulishtëve, ato pjesë ku jenë larguar baratet dhe kapanonet që cilë e ndërtime paleje. Ndërko, përsheshin përbalë ish këshillit të rrethit, aty është një projekt i miratuar dhe tashmë edhe i financuar nga fondi zhvillimit të rajonit, i cili besoj që shumë shpejt do të filloj investimi dhe bëhet një zonë kreative për banorët e lagjes tre dhe gjithë qytetit Bulqizës. Aty është parashikuar sistemim e asaj pjese, këthimin në lishte dhe pjese kondit lërëve për kalamaj dhe pjese të tjera në shvizim ose në përdorim të qytetarve për të afruar shërbime të ndryshme aty në atë sipërfaqe që janë përdorim të qytetarëve. Damzi u shpreh se investimet të tjera kanë nisur edhe në qytetin e vjetër të Bulqizës, si në rrugë edhe në sistemimin e ujërave për kanalizimet e tyre, sidomos të ujërave të bardha.